Albanian Brass Festival ka hapur edicionin e tij të 7 ku do të performohen vepra muzikore të periudhave të ndryshme kohore në 3 lloje kornosh. Koncerti do të përmbajë 2 korno dhe 1 piano, dhe kjo do të jetë një surprizë për publikun për sa i përket tingullimit të tij unik. Ilir Kodhima, kornist në këtë koncert, u shpreh se ky festival do të ketë risi dhe surpriza. Ne sapo kemi filluar edicionin 7 të Albanian Brass Festival, rikujtojmë që Albanian Brass Festival është një tradit tashmë që ka sjellë artist nga vende ndryshme të botës si Amerika, Rusia, Australia, Meksika, Austria, Italia, shumë vende ndryshme, që cilët kanë ardhur për të performuar veprat nga vendet përkatëse, por gjithashtu edhe për të ndarë karrierën e tyre dhe mendimet e tyre për të rinjtë Universitetit të Arteve apo për të gjithë të interesuarit. Këtë edicion kemi shumë të veçanta faktikisht, edhe pse mbështetja për këtë festival ka qenë ndoshta zero. Ne vazhdojmë të mbajmë këtë tradit edhe me forcat tona, me buxhetin ton personal. E duket se muzikaliteti që transmeton Korno është si të jesh në një pallat mbretëror, ndaj publiku të të ndihet si i tillë. Në këtë koncert do jetë veçanta prurja e 3 instrumenteve të kornos, si që është ajo korno vieneze, e cila është një korno tradicionale e Vienës ose Austrisë, kornon naturale, e cila është një korno, le të themi, e periudhës Mozart, Haydn, e cila është paçelca, është një ndër instrumentat tanë të parë, dhe e korno moderne, i cili është instrumenti që ne shohim tani në kamera. Kështu që mendoj që ky koncert do ketë larmishmëri dhe gjithmonë do mundohem të sjellim një publik, një muzikë të mirë për publikun, të shërbejmë një muzikë të mirë ndryshe nga përditshmëria që na gërvish veshën. I ftuar special do të jetë kornisti i parë i orkestrës shtetërore të Athinës, Kostas Siksos. I'm very happy to participate at the Albania Brass Festival. It's a great honor for me to give my horn information to the young Albanian horn players. Një prej synimeve të këtij festivali është dhe stimulimi i bashkëpunimit midis artistëve, vendas dhe atyre të ftuar. Koncerti do të mbahet ditën e nesërme, më datë 29 prill, pranë sallës Avni Mula. Shkolla Servete Maçi.